Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pajgjurmë. Jemi live këtu në Report TV ku ditën e sotme unë do ta nis me një foto dhe i kërkoj regjisë të më nxjerrë foton e 17 vjeçares Veronika Qershori. Një histori për gjithatë që na kanë ndjekur, e kemi trajtuar përpara disa ditëve në studion e emisionit Pajgjurmë, një vajzë adoleshente që është larguar nga shtëpia përpara 7 muajve dhe familjarët kanë bërë denoncimin në studion e emisionit Pajgjurmë. Kjo është Veronika Qershori dashur miq. Dhe unë dua t'i jap lajmin që kjo vajzë është gjetur, policia më në fund e ka gjetur Veronikën, familjarët e kanë marrë vesh lajmin, vajza nuk është rikthyer në shtëpi, por momentalisht ndodhet në një qendër rehabilitimi. Do të flasim sot për gjetjen e Veronikës, por për gjithë ata që nuk e kanë ndjekur historinë e Veronika Qershorit, ne kemi përgatitur një material, si ka humbur ajo, çfarë ka ndryshuar familjarët dhe pikërisht nusja e babait, ajo që e ka bërë denoncim në studion e emisionit Pajgjurmë, ajo që ka kërkuar mbi vajzën e burrit, ka luftuar fort për ta rikthyer atë pranë familjes dhe ka arritur. Ne do ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio sepse do të jetë pikërisht njerka e 17 vjeçares, do na tregojë të gjitha detajet, çfarë ndodhi pasi policia zbuloi gjurmët e saj. Një adoleshente është dukur në kryeqytet. Denoncimin e ka bërë nëna e saj me banim në Gjermani në programin investigativ Pajgjurmë. 17 vjeçarja me emrin Veronika Qershori është larguar nga banesa që prej fillimit të muaj qershor dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. Adoleshentja, pas divorcit të prindërve, jetonte me të atin në Tiranë dhe mbante kontakte të rregullta me nënën Julieta. Sipas informacioneve paraprake, Veronika ditën që është larguar ka marrë një shumë parash babait të saj dhe dyshohet se strehohet nga dy djemtë të rritur në zonën e gjyrit të Lalzit në Durrës. Dy personat që strehojnë 17 vjeçaren kanë kthyer parat në familje disa ditë pas largimit të saj, por jo Veronikën. Erja ka refuzuar të kthehet në familje, ndaj nëna e saj ka frikë se mos shfrytëzohet për qëllim trafikimi brenda ose jashtë Shqipërisë. Veronika Qershori në rrjetet sociale publikon shpesh foto dhe video që tregohet qartë jeta e çrregullt që bën mes Tiranës dhe Durrësit, por dhe rreziku që mund t'i vi për jetën kësaj vajze që ende s'ka mbushur të 18-at. Kjo është historia e Veronika Qershori dashur miq, kështu ajo humbi kontaktet me familjen Qershorin e vitit kaluar dhe unë dua në këtë moment të përshëndes pikërisht edhe në fakt, kur them fjala njerë, kështë shumë e rëndë, sa herë do a them që nëna e dytë e Veronikës. Përshëndetje dashur dhe mirë se erdha. Përshëndetje, Odeta. Mirë se u gjeta. Do flasim sot gjatë për të na treguar të gjitha detajet, por më lejo të prezantoj edhe juriste Nexhi Beqiri. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje, Odeta. E njëni mirë dhe ju këtë histori, se si kjo vajzë humbi gjurmët dhe u gjetë. Unë do ulem ndërkohë që të flasim dhe të krijojmë bisedën tonë dhe të japim detaje për teleshikuesit, pasi ka pasur shumë telefonata, shumë njerëz që na kanë telefonuar dhe kanë kërkuar të dinë çfarë ka ndodhur me Veronikën. Dua të sqaroj që në emisionin e fundit Nexhi ne kemi qenë në transmetim live së bashku me zonjën dhe zbuluam një vendodhje të mundshme të Veronikës, ku dyshohet se mbahesh nga një djalë në një zonë, në një fshat të qytetit të Durrësit. Dhe ka qenë Shkafana, mos gaboj, fshati Shkafan. Policia atë ditë në Koreale është njoftuar nga gazetaria Xhela Durishti dhe policia ka shkuar menjëherë tek banesa. Ta sqaroj edhe për publikun se kanë ardhur shumë pyetje në Instagramin tim dhe në TikTokun tim. Policia ka shkuar dhe ka arritur të gjejë dy prindrit e djalit në fjalë, e kanë pyetur uniformat blu dhe ata kanë treguar se nuk kishin informacion për Veronika Qershorin. Ndërkohë që policia ka mundur të ndalojë edhe djalin që dyshohej se mbante Veronikën dhe ky fundit kishte deklaruar se ishte ndarë me Veronikën dhe kishte një kohë të gjatë që nuk jetonin më bashkë. Pra, të jep përshtypjen nga e gjithë kjo që Veronika fillimisht ka qenë me këtë djalë dhe më pas është ndarë. Çfarë ka ndodhur, unë e di, por sot do ta tregojmë për publikun. Çfarë ka ndodhur? Kam marrë njoftim, unë kam patur kontakt me thjeshtën e Veronikës. Me Julietën, po. Me Julietën. Dhe kemi biseduar, Julietës i ka ardhur një mesazh në orën 12 natës. Nënës. Nga, po, nga një person tjetër dhe ka marrë informacione, i ka dhënë më sakt informacione nënës, nënës Veronikës. Dhe pastaj nëna e Veronikës është kthyer ka marrë mua dhe unë
kam bërë denoncimin te katra. Mund ta themi çfarë informacioni u zbulua fillimisht, pra një person që besoi për shkak të rrjeteve sociale që ne shpërndam gjithë historinë e Veronikës, ky person e ka kontaktuar nënën dhe i ka treguar çfarë konkretisht për Veronikën. Sepse Veronika po shoqërohet me dy vajza të tjera, që ato ishin të mitura? Po, dhe me disa persona të tjerë. Jeton në Durrës. Po. Unë nuk ngurova, vajta direkt në Durrës, te komisariati i policisë në Durrës. Dhe dhe informacionet. Dhash informacionet. Atë ditë, të nesmen, mua më erdhen po prap informacionet, sepse ishte zhvendos nga Durrësi në një qytet tjetër, ndoshta s'është për të adhën... Jo, nuk do t'apim publike. Zoja Nixhi, të ndalojmë pak. Ndoshta ndonjëherë unë jemi në transmetim live dhe dua realisht që edhe kritikat i marr live, se ndoshta ndonjëherë kur ne jemi në transmetim dhe kërkojmë një të mitur, ja çfarë ka ndodhur. Në momentin që ne e lokalizuam në Durrës, ajo më njëherë ndryshoi destinacionin. Ndonjëherë dhe ne gabojmë. Gjithë jo për të mirën, për të kërkuar, por ja çfarë ka ndodhur. Më njëherë e kanë larguar nga Durrësi në një qytet tjetër vajzën. Këto quhen gabime njerëzore. Në kuptimin që në interes të një gjëje shumë pozitive, të kërkimit të një vajze e cila mund të shfrytëzohesh nga një njeri, nga dy, nga tre e tjerë, sepse vetë policia pasaj i verifikon të gjitha, duhet t'i japësh diçka informacion në mënyrë që njerëzit të orientohen, në mënyrë që dhe ata të kërkojnë diçka, në mënyrë që të informojnë diku, qofse nuk do të fliste në një media. Ato punët e policisë bëhen ndonjëherë shumë të fshehta sepse ashtu është natyra e kërkimit të gjërave, por ndonjëherë dhe nuk ka shumë dëshmitar okular të gjërave. Kështu që kur e propagandohen, kur e thua këtë gjë në një televizion, atëherë ka dy sy, dy palsy, katër palsy apo më shumë që diku kanë parë një gjë që është e dyshim, një lëvizje, një hyrje dalje në një shtëpi, një shoqërim e cili mund të lind dyshime. Dhe këto i ndihmojnë shumë, kështu që pavarësisht se njerëzit thon pse i jepni kaq shumë, ndoshta krijohet një imazh sikur ka shumë kriminalitet etj, por faktikisht unë vlerësoj shumë që media ka një kontribut të veçantë në zbulimin e gjërave të fenomeneve negative, të ngjarjeve kriminalëve dhe të ndëshkimit, pastaj si rezultat i hetimit dhe i gjykimit të çështjeve, duke dhënë dënimin e caktuar për persona të cilët janë të përgjegjshëm për një krim me faj që ata kanë bërë ndaj një personi tjetër. Kështu që e quaj një gabime që nuk kushtojnë gjë përveç se ndihmojnë çështjen. E dashur, atëre, juve me njerë pasi morot informacionet e tjera, ja kaluat policis dhe më pas çfarë ndodhi? Më pas më morën telefon dhe më thanë që u kap. Policia ju njoftoi që po, Veronika u kap. Po. Dhe unë do ndalem pak këtu për të dhënë pikërisht dhe deklaratën që doli policia pas ndalimit që kishtë arritur të bënte ditën që u gjetë Veronika. Veronika është gjetur së bashku me dy vajzat të tjera të mitura, ku dy persona dyshohet se i kanë shfrytëzuar në zonat të ndryshme të Shqipërisë dhe konkretisht në një qytet më në veri të Tiranës që është shumë afër me kryeqytetin. Të dy këta persona janë arrestuar, ndërkohë që policia ka shpallur kërkim edhe dy persona të tjerë, që janë në total 4, të rritur që kanë shfrytëzuar këto 3 të mitura. Në momentin që e morë këtë njoftim, çfarë ndodhi më pas? Në fakt, unë nuk u paraqita në komisariat. Po. Direkt fola me punojësin e shërbimi social. Social, që Veronika e ka patur gjatë gjithë kohës. Po. Dhe ajo më konfirmoi që po, Veronika është gjetur, janë në polici dhe po negocion për ta dërguar në një qendër riabilitimi. Po. Dhe fatmirësisht vajza është dërguar atje. Pra, nga momenti që u ndalua nga policia dhe deri në këtë moment që flasim, Veronika është në qendër riabilitimi po, së bashku dhe dy vajzat e tjera. Nuk janë kthyer në shtëpi, janë vendosur në qendër riabilitimi. Për Veronikën e di, kurse për ato dy janë nuk e di. Por çfarë ju tha punojësja e shërbimit social për gjendjen e Veronikës, si kishte qenë? Jo. Çfarë ka deklaruar në polici, keni arritur dot të zbuloni? Jo. Nuk më kanë dhënë informacione për këtë pjesë. Thjesht, nuk është gjendje jo të keqe, më ka thënë. Por nuk është gjendje as vinë në shtëpi. Jo. Por nuk duhet të shkojnë në shtëpi derisa marrin ndihmën e duhur psikologjike, asistent të caktuar, të cilët patjetër që duhet të kujdesen për shëndetin mendor, shëndetin fizik të tyre. Sepse është bërë mirë. Duhet të theksuar që ka qenë dhe përdoruse lëndëve narkotike vajza dhe padyshim ka nevojë shumë për rehabilitim. Edhe këtë dua të ngrej zërin që Veronika t'i jepet
çdo gjë e mundshme që ajo t'i kthehet jetës normale. Të rehabilitohet. Ju keni shkuar, keni mundur gjatë këtyre ditëve të shkoni ta vizitoni, të flisni, ta takoni Veronikën? Kam folur me këtë punojësën sociale dhe jo, unë vetë personalisht jo, po jam mundësuar që i kam lidhur me nënën e vetë, ka folur Veronika në telefon. Dhe nëna, sepse duhet sqaruar që Xhuliana për shkak të një problemi shëndetësor ndodhet aktualisht në spital dhe e pamundur që nënën biologjike të Veronikës ta kemi në një lidhje direkte, por më dhe lajmi që ajo ka folur me nënën. Po, ka folur. Dje kanë folur bashk. Dje kanë folur bashk, po. Mirë, duket ta po ishte që ke mërzitur, normal, nuk e ka të letë as Veronika, jo, as e ëma. Por, i kishte thënë që do bëhem mirë. Do vazhdojmë ditën e hënë me terapinë mjekësore. Dhe unë uroj që ajo sa më shpejt ti marri të gjitha këto shërbime, të bëjë rehabilitimin, për të kthyer në familje, sepse është babai, vllai, motra, halla, gjithë njerëz, gjithë fisi që e presin. Por motra me vllain, të cilat dhe për ata kujdesesh ti e dashur, babai... Janë gëzuar pa mas, të gjithë. Të gjithë. Normal se kishte 7 muaj, 8 muaj që nuk dishim gjë se ku është goca. Ndërkohë, në emisionin e fundit më ke treguar që ndoshta Veronika për gjithë këto gjëra që kanë bërë më ka marrë me inat dhe nëse do shkoj ta takoj mund të ma refuzoj takimin. E them edhe të shi që ndoshta. Po, i kam mbushur sytë me lotë. Se thot, kthimin që e ka bërë, ajo e di që ka qenë pikërisht njerë ka ajo që ka tentuar, ka shkuar në policie, ka denoncuar dhe thot më ka marrë me inat dhe jam e sigur që nëse do shkojt e qëndra, do më refuzojt atakoj. Odeta, mund të them dy gjëra që janë të rëndësishme jo thjesht për rastin konkret, por dhe për prindër të tjerë. Natyrisht që kur ndodh një divorc ka probleme nga më të ndryshmet. Por problemet nuk qëndrojnë kryesisht me çiftin, problemet zbresin tek fëmijët. Kështu që mi vjen shumë keq që Veronika, një vajzë, domethënë e vogël, në moshë, të bjerë pre e një trafiku, e një shfrytëzimi e tjerë. Është një gjë shumë e rëndë, është një kampanë alarmi, për vëmendjen që duhet kenë prindrit për të edukuar, për t'i përgatitur vajzat, apo dhe djemët, t'i përgatisin për ato hapin e rëndësishëm që fillojnë të bëjnë kur e ndjejnë veten se janë rritur pak në ato adoleshencën e tyre, të cilat mendojnë ndonjëherë se i dinë mirë gjërat, është rruga e tyre që duhet, ajo që ata kanë zgjedhur është më e mira, pra është duhet një vëmendje shumë e madhe kur kemi raste që fëmijët nuk janë me të njëjtin baba dhe mama. Ju përmendi zonjën këtu, unë dua ta falenderoj, edhe ka bërë shumë mirë që e ka ngritur këtë problem, e ka bërë prezent në media, se po të mos e kishte bërë problem, njerëka, si që themin në Shqipëri, që nuk e di po ka një, si thua, shkoptim jo fort mirë, se në frëngjisht mirë, kësi thonë belmerë. Në më thonë ajo mamaja e bukur, që i erdhim, basi ku e para, vjen një mama, një belmerë tjetër, që është mirë. Në kuptimin që e ka zgjedhur babai dhe natyrisht në qofë se ka një dashuri të sinqert, ajo do bëj dhe shumë edhe për fëmijit e babajt. Kështu që unë këshu e mendoj zonjën që është sot në studio. Një zonja Belmer. Kështu që ajo bravo e qoftë që e ka ndjekur me shumë kujdes të gjë, ka bërë denoncimet e dura, ka kërkuar këtë gjë, kur erdhi momenti që dolin gjërat, ndoshta, dhe më thënë tani nuk e kupton shumë mirë Veronika, po do vi momenti që do të thoj faleminderit shumë që ti që ajo që më shpëtove nga një kalvar tjetër, vuajtjesh, persekutimesh, apo ndosha përdunimesh, trafikimi e tjerë... Si mund të vazhdojnë të jeta e saj. Si mund të vazhdojnë të jeta e saj. Që është shumë mirë që është strehuar dhe policia e ka quar në këto qëndra të emergjensës, për këto vajzat që kam problemet të tila, që janë në vështirësi të tila, në mënyrë që ja të marrë të gjithë ndihmën e duhur, së do mos nga psikolog, mjek psikiatr, trajnimet të tjera që kanë të bëjnë, trajtimet të tjera që kanë të bëjnë dhe me shëndetin e saj, në mënyrë që ajo t'i rikthehet me një besim jetës, dhe të mos jetë ai kontingjenti atyre vajzave që mendojnë se tani mori fund gjithçka, o mor vesh e tjerë. Jo, ka mënyra edhe për të jetuar pak si thuash në fshetësi, ndoshta ndonjëherë ndrojnë dhe vendin ku banojnë,
Do më thëmë, bëjnë gati një jetë tjetër në mënyrë që ajo e kaluar, e cila tani pa tjetër që kalon pasojat, e vajza të mund të fshihet sa më shpejt dhe integrohet sa më mirë në një jetë, ashtu që, si që mendon ajo, dhe ndoshta dhe shumë të bukur nga sa ajo e mendon për momentin. Kështu që unë e falenderoj shumë. Unë uroj dhe shpresoj që këto emisione të ndiqen në një moment të dytë nga vetë Veronika për t'i marrë këto mesazhe që përcolle mes ditën e sot me Zonjan Exhi në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ti do të thoj dhe shikon direkt. E vërtet. Do t'i thoj biles shikoj si është trajtuar. Historia e Veronikës. Ndërkohë, e dashur, ti më tregove që na dhe lajmi që nëna më në fund është të lidhur me Veronikën, por nuk ishte treguar asnjë detaj se ku kishte qenë. Jo. Apo ndoshta nëna s'ka dashur të... Nuk ka dashur ta ngacmoj më tepër, thjesht vetëm është vetëm ti dëgjoj zërin. Dhe unë ja premtova që do bëje gjithçka, do bëj gjithçka që ajo të lidhet me vajzën. Dhe ajo mësova. Dhe është gjëja më e bukur që ke bërë. Ndërkohë, ajo që mua më bëri përshtypje, sepse historia e Veronikës mund të jetë historia e shumë vajzave të tjera që ndodhen sot në kushtet që ka qenë Veronika, po falë Zotit, Veronika ka shpëtuar dhe ndodhe sot në një qendër rehabilitimi. Ajo që më bëri përshtypje është që nëna e saj ka mundur të flasi me bashkëshortin e një prej djemve që mbante Veronikën. Dhe çfarë ka treguar konkretisht, se dua ta dëgjoj nga ju, që kur nëna ka folur me bashkëshorten e personit që e shfryzonte Veronikën, çfarë i ka thënë? Ma kanë cilë, i ka thënë, ma kanë cilë për ta mbajtur, sepse do vinë prindrit për ta marë. Dikush ja kishte dërguar aty, por asnjëherë nuk e kuptova të vërtetën në fund. Si është, do vinë ta marin prindrit e vetë. Kjo është habitshme, Zonjan Exhi, si mundet një nën, një grua, të mbajë një adoleshente në shtëpi, që ajo ka ditur shumë mirë besoi, që Veronika shfrytëzohej nga bashkëshorti i saj, e ka mbajtur për muaj të tërë në shtëpi dhe i ka thënë nënës që nuk kam ditur asgjë e ka mbajtur. Po kjo është skandaloze. Jo skandaloze, por dënohesh. Kjo është e para njëra ajo do merret përgjegjësi penale nëse ajo ka strehuar një person sepse dënohet me ligj si bashkëpunëtore në këtë krim, në shfrytëzim prostitucioni. Po, pra krimi i ambientit për të shfrytëzuar për prostitucion ose bashkëpunimi për ta përdorur, pra për prostitucion natyrisht që është i dënuar penalisht. Domethënë ajo mirë këtë nuk e ka menduar, po nga ana njerëzore si mundet? Domethënë në një shtëpi ku ndodhet një çift, gruaja pranon që një vajzë tjetër të rri aty. Kjo vet nuk e pyet i njerë? Se çfarë moshe ka qenë Veronika Sashi? Veronika ende s'ka mbushur 17. Jo, i ka mbushur. I ka mbushur 17, i ka mbushur në korrik. Në korrik. Po, 17 vjeç. Po? Kjo vet, sepse është grua. Dhe natyrisht edhe po mos jetë bërë akoma nën, kjo grua nuk e mendon pak, sepse është dhe bi nën e vet. E qartë. Nuk e mendon pak që pse më e lan këtë vajzë këtu. Nuk bisedoi direkt me Veronikën. Pastaj pse nuk ndodh në Shqipëri që ku një njeri e mendon? Qoftë bashkëshorti, vëllai, motra, dikush tjetër, komshia, e shikon që ka një gjë që nuk shkon, që për logjikën tënde është një veprim në mos kriminal, është pagujdesti, është abuzim e tjerë. Duhet të mësojmë të denoncojmë, sepse kështu ruajmë, ashtu si ajo duhet të ruante Veronikën, që mos vazhdonte të përdore nga dikush tjetër, ta trafikonte, ta shfrytëzonte të tjerë, ashtu duhet mendoj që një ditë mund të gjendet ajo në një situatë vështirë. Një ditë mund të gjendet vajza e saj. Kështu që nëse nuk ka në shoqëri, si thua, sensi i denoncimit të shkeljeve, të abuzimeve, të mashtrimeve, të shfrytëzimeve seksuale, pra nëse nuk edukojmë një frym të tillë, si mundet të jemi të sigurt ne? Sepse çdo njëri nga ne ka fëmijë, ka nipur mbesa që dalin në rrugë, janë në një shkollë, mund të shoqërohen diku në një ekskursion, mund të jenë në plazh etj. Pra ka vende ku njeriu mund të bjerë prej shfrytëzimit, por ama dikush që e shef që ka një abuzim, dikush e shef që ka një gjë që nuk shkon, aq më tepër ku një vajzë që ti nuk i di fare identitetin, se kush është, nga vjen, për çfarë? Pyetja e parë, për çfarë do rrit kjo këtu? Sepse do vinë prindërit, sepse ku ka të panjohur para familjes. Minimumi merr telefonin, lajmëro policinë. 112 më njëherë. Lajmëroi që dikush e kanë sjell, është në familjen time, tani mundet të kushtoj kjo gjë, që mund të krijoj konflikt me burrin. Por ama duhet dish nëse ke një burr të tillë i cili merret me trafik prostitucioni, atëherë një ditë edhe ti do ta psosh. Ne kemi histori shqiptare që janë martuar gjoja, i kanë marr, i kanë çuar në Greqi, i kanë çuar në shtetë, kanë bërë celebrime pra me martesë zyrtare dhe aty i kanë përdorur për prostitucion.
ka dosje që kanë ardhur nga shtetet e perëndimit në Shqipëri, janë shqyrtuar atje dhe kanë ardhur edhe këtu në Shqipëri dhe është arritur deri atje se janë sekuestruar pasuritë e tyre që janë krijuar pikërisht nga një mënyrë e paligjshme nga shfrytëzim prostitucioni. Prandaj kjo grua që shikon një vajzë 17 vjeçë që ka mbritur shtëpi, do vinë ta marrin prindit, ç'është ky justifikim? Pra këto janë gjëra shumë të dënueshme dhe jam e sigurt që përgjegjësia ndoshta kjo, domethënë, mund të shpëtoj përgjegjësisë penale, po burri vet ka qenë ashtu si thua në këtë bashkëpunim, kështu që por ka një tërheqje vëmendje ndaj opinionit shqiptar që duhet të denoncoj në çdo gjë që e mendojnë të arsyeshme se nuk është normale, nuk është e drejtë. Mund të mos dish shkallën e përgjegjësisë që ka ai person. Burri jot që e solli këtë vajzë në shtëpi. Por ti s'duhet pajtohesh me atë. Kjo është shumë e rëndësishme. Kudo që kushohim gjëra të tilla. Pra, shoqëria shqiptare tani ka arritur në atë shkallë që ka problematika nga më të ndryshme, që ndoshta ndenë ndonjëherë më përpara nuk i mendonin. Po jeta është shumë e vrullshme. Njerëzit kanë lëvizur gjithë botën. Tani ka, si thua, në emër të lirisë bën dhe shkelje, abuzime, ka trafikime, ka shpërndarje droge etj. Tani njerëzit duhet të jenë vigjilent sepse duke ruajtur atë vendin ku është vetë, njerëzit që ka përreth, bën të sigurt jetën e gjithë secilit. Shoqëritë në perëndim janë më të sigurta pse? Sepse nuk janë indiferent njerëzit. Po që reagojnë. Reagojnë. A jemi në një shoqëri indiferente? Po fakti tregon që domethënë ka fenomene të tilla, është shumë e përhapur kjo. Ndoshta nga frika se jemi pak dhe një jemi shumë, ndoshta përpara nuk bënte punën e duhur policia, por faktikisht unë mendoj personalisht që ka ardhur një moment me ato që shohim që policia, si thua, e ka marrë përgjegjësinë më të madhe në luftën kundër krimit, sidomos të atyre krimeve të vogla që cënojnë jetën e përditshme. Se për ato krime të mëdha që kanë bënë me korrupsionin me milion euro, ai është tjetër mohabet, atje ka gjëra që diskutojnë. Ndërkohë që regjia vazhdimisht po na nxjerr fotot e Veronikës, sepse e kemi të mbuluar imazhin e saj, stop. Regjia më ishi të gjitha këto foto, sepse kjo 17 vjeçare, fal Zotit tashmë nuk është e humbur, është gjetur dhe ndodhet në një qendër rehabilitimi dhe unë uroj të bëhet më e mira për atë vajzë dhe të kthehesh sa më shpejt pranë familjes. Shumë faleminderit Odeta dhe nga ju. Ju falenderoj shumë, keni bërë një punë shumë të mirë në bashkëpunim me ju. Patjetër. Realisht kemi patur një bashkëpunim shumë të mirë me familjen tuaj dhe me ju konkretisht e dashur, ndërkohë që është njoftuar dhe policia, e cila ka reaguar, le të themi, në kohë reale dhe Veronika brenda 10 ditëve që është trajtuar në studion e emisionit pa gjurmë, u arrit të gjendej dhe ky është lajmi më i mirë. Dhe diçka kisha lutur që qendrës ku mbahet Veronika të bëje maksimalen që gjendja e saj t'i kthehet normalitetit. E kam thonë edhe herën tjetër që dua që Veronika të jetë ajo më përparshme që kam njoftuar. Një vajzë urtë. Të bëhet më e mira për të. Nëse më ndëgjojnë qendra ku mbahet Veronika, këtë gjë ju lutem. Është detyra atyre tani që ta bëjmë punën siç duhet, ëh. Në mënyrë që e vajzë si kthehet normalitetin dhe gjithë shka në jetë. Se gjithë frika është që e familjes që Veronika ndoshta mund të rehabilitohet për një javë, dy javë, ata e mendojnë që është gati të shkojnë në familje dhe gjithë frika është që ndoshta Veronika mund të rikthehet sërish lëndëve narkotike dhe do ta detyroj pastaj kushte që të largohet prapë. Këtë frikë ka familja. Shiko, ne kemi dëgjuar raste nga më të ndryshme. Edhe me shumë të drejtë e fakti gjë në këtë studio në mënyrë që qendrat që merren me vajzat të tila, do të bëjnë çështë mundur dhe pa zërin dhe pa mendimin e ekspertëve, të cilët konstatojnë se cila është gjendja e Veronikës apo kushdo vajzë tjetër. Nuk kam pse të situash ta lënë të lirë, në kuptimin që të bëjnë gjitha përpjekjet dhe të lënë në një hapësirë kohe, të cilët të vërtetojnë të mjaftueshme që ajo ka reaguar, ka ndryshuar, ka optimizmin e vet për jetën. Dhe natyrisht që gjithnjë familja do ketë ato situash përgjegjësinë e madhe që dhe ta vëzhgoj, se ndoshta dhe ajo nuk do pranoj që të rri shumë kohë në atë qendër. Është qartë. Dhe problemi është pikërisht kur del nga një qendër, janë të gjitha ato faktorët, qoftë psikolog, qoftë punonjësja sociale e komunitetit ku jeton Veronika dhe familja e zonjës, në mënyrë që të gjithë, si thua, të jenë të vëmendshëm ndaj çdo lloji komunikimi të saj, ndaj çdo lloji lëvizje ose ajo që është shumë e rëndësishme, që ajo të angazhohet, qoftë duke vazhduar shkollën ose edhe një profesion caktuar, një punë të caktuar në mënyrë që të ka lënë që në klasën e 9. Po, atëherë mund të ta vazhdoj ose nëse nuk e ka atë vullnet tani,
mundet marrë një profesion caktuar, të ketë punën e saj, të filloj të ndjehet që është njëri që ka vlera dhe që jeta duhet jetuar. Dhe jeta duhet jetuar. Ja uroj me shpirt që e urojmë për Veronikën këtë gjë. E dashur, nuk do të mbaj më gjatë në studio, ti sa herë që ka ardhur në studion time, imazhin e ke buluar, nuk e dashur të dalësh me imazh zbuluar, por dua të them që audienca ime të ka komentuar dhe ke marrë fjalët më pozitive. Shumë faleminderit. Në të gjitha rrjetet sociale që unë të kam postuar. Shumë faleminderit edhe nga ju. Dhe unë të falenderoj. Faleminderit. Falenderoj që të pata në studio. Faleminderit. Mirë, do të kalojmë në reklama dashur miq, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miq dhe në këtë pjesë të dytë do të sillim një histori që do zhvendosemi në zonën e Elbasanit dhe do kthehemi disa vite pas, do të ndalemi pikërisht në datën 5 gusht të vitit 1980 ku në familjen Tata erdhi në jetë vajza e tyre, ku nëna arriti ta përkëdhelte dhe ta mbante në krah, por nuk mundi dot kur doli nga spitali ta merrte me vete dhe të zbulonte të vërtetën se çfarë ndodhi me të bijën, me foshnjën e saj. Kjo është historia që do trajtojmë dhe më njëherë dua të prezantoj të ftuarën me 66 vjeçare, nënën e asaj vajze, Shelqire Tata, përshëndetje dhe mirëserdhe. Urime për emisionin. Falenderoj që të kam sot në studion e emisionit Pajgjurm. Edhe jam shtruar me i fjalë. Ti sot do na i tregosh të gjithë historinë me detaje, ne do të bëjmë disa pyetje. Vazhdon të jetë dhe në pjesën e dytë juristi Ani Xhi Beqiri, ku do të kemi nevojë dhe për ndihmën ligjore, por fillimisht ne do ndjekim një material, një kronikë që redaksia e emisionit Pajgjurm ka përgatitur për historinë tuaj dhe rikthehemi për të dëgjuar rrëfimin e kësaj zonje. Kërkimi i të vërtetë ka sjell një 66 vjeçare nga Gjergjani i Elbasanit pas ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurëm. Një nënë pritje ishte data 2 gusht 1910 ku Shelqire Tata paraqitet në maternitetin e Elbasanit për shkak të disa komplikacioneve shëndetësore. Pas 3 ditësh, ajo sjell në jetë vajzën në muajin e 7 dhe në prehër e mban foshnjën e përsalindur vetëm për disa sekonda. E lindur me një peshë minimale, 1 kg e 800 gram, doktorët e informojnë nënën e re që duhet ta mbajnë në inkubator për përkujdesje në spitalin e Durrësit foshnjën. Pas 6 muajsh, ajo ta merrte të voglën në shtëpi, por fatkeqësisht kjo nuk ndodhi kurrë. Ditën e nesërme, shkon te maternitetit i Elbasanit për të pyetur tre shëndetit të fëmijës, mi po bluzat e bardha, japin lajmin e kopshëm, se foshnja kishte ndoruar jetë, një dhimbje për të dy prindrit e rinj, Fadil dhe Shelqire Tata. Vite më vonë, 66 vjeçarja interesohet sërish në maternitetin e Elbasanit për të vërtetën e vajzës saj, por në dokumenta që ka siguruar, thuaj se ishte abort. Këtë version, ai nuk e ka besuar kur, dhe ka ndëgjuar, se një vajzë ka treguar se babai biologjik është Fadil Tata dhe është pikërisht nga Gjergjani i Elbasanit. Nda edhe pas 44 vitesh, Shelqire Tata het hapin e rëndësishëm për të hedhur dritë mbi këtë të vërtetë. Kjo është historia të dashur miq e familjes Tata. E dashur, dua të të pyes pikërisht tani si me datën 5 gusht 1910, një datë që besoj nuk e harron. Ke sjellë jetë? Po. Vajzën, çfarë ndodhi atë ditë? Ishte rrezik dështimi. Keni qenë në muajin e 6 muaj gjys ishte. Nuk kishe hyrë në muajin e 7. Po. Në 20 qershor dal me 5 korrik. Po. Masanaj ishte regjim shtrati. E kuptoj. Për shkak të problemeve që kishe me shtazanin, kishe në regjim shtrati. Do dalë shtat doktorë, do rish regjim shtrati. Masanaj, filloj prap. Të kishe probleme. Po, kishe probleme, u shtrova prap. Kam vajtur në datë 2 gusht. 2 gusht 1910? Po. Po? Në 5 gusht kam lindur. E linda vetë në shtratë, ke ishja. Në spital? Po. Dhe ndërkohë ke qenë në muajin, çfarë muaji e ke sjellë në jetë fëmijën? Pra ka qenë në gusht. Jo, flas ke qenë 7 muajshe, erdhi 7 muajshe. 7 muajshe. Po, 7 anik. Për këtë desha të pyesja, po 7 muajshe. Masanaj do futesh fëmijën në kupator, se ishte pa u formu mirë me fjalë. Pesha, besoj që për shkak të peshës që kishte fëmia. Ju kujtohen detajet? Sa peshonte? 1 kg 800 gram.
1800. Po? E kam lindur në orën 2 mas dite. Po? Erdi ajo që merte turin, infermeria dhomës tonë, se ishte mas dhomave. Po? E mori fëmin, e qoje ati, e futën e kupator. Do rinte fëmija në kupator. Çfarë thanë mjekot, kur erdhi një vajza? Është mirë, thoshte, po ne dhe këto do të qojmë distrafik, thoshte, gjithsa normalizohet. Të marri peshën dhe të normalizohet e qartë. Po. Po? Në datë 7-ani, më tha doktori që do dalësh, doktor me gjitis, nuk është sot, por, në fjallës. Nga data 5 shollë një jetë vajzën, dhe në datën 7, shkoje tek dhoma e bebit? Veja me shifja. E shikoje? E shifja. Po? Kishe një zorë që thithë atë... Oksigenin. E, unë thoje, nuk duhet të japë gjokës, unë ajo, thoshte. Nuk do japësh gjokës. Sepse normalisht ushqehej nga stati mjekësor dhe nuk ka qenë edhe në gjendje fëmia për ta kapur vet ushqimin, për ta marrë vet ushqimin ato kushte që ka qenë. Por edhe ani tha ti do dalësh sot, tha, ka dhënë urdhër doktori, tha, ne do interesohesh, tha, se ne do i nisim, tha, për në distrafik në Durrës. Por pse nga Elbasani, nuk ishte Elbasani? Atje do qoshin, atje kalonin këto. Fëmijët, po. Thashëm, po pse, thashëm, në e marrë në shpi, thashë, ja bëj shërbimin vetë gocës. Jo, thoshte, se ashtë urdhë, thoshe për gjithë, ishin 3000 në ekupator. E kuptoj. Kjo do qoshin, do nisin. Erë në nesën në pëtëm, bajta burë e grua ti. A i pëtëm doktorin, që kishe doktorin e dhomë, se gjdo dhomë kishte doktor. E qartë. E pëtëm në vete, a i tha, qërë fletë, i tha, për këto shtatanik, tha, ne i hudhëm kosh plerave, tha. Ju tha mjeku? Po, mjeku. Thashëm, po si hudhëm kosh plerat, fëmija, thashëm, vdi, thashëm, ma jep, ma sil. Po jo, ato loj nuk banë, tha. Po që si nuk banë, thashëm, fëmija. Dhe si ka mundësi që një mjek me këtë gjutë të flasi, me një nënë që ka lindu një fëmija? I vajtëm vazhdimisht, 3-4 herë në veti. E, po jo, thoshtaj, nuk ka. Ke dhe me pysim për herë 3 në vej, a i thot, ne ato i fusim grob të halës. Prapë këtë shpreje. Shumë e rëndë janë e ti. Kjo unë e pash gozën të qargjenje ishe që do nisësh. I thash asaj të infermierës fëmisë. Thash ma silë më pak, thash të pak në ta shofë gozën, thash nëse do iki. Unë e kështë e panë mjesë, dvajta vetë. E qartë. Vajta dhe ndreku, në ani këtë më zirëtë më ke mas dite në ora 4 i gjusë këm darë. Aja tha, hajde, tha, do ta më zirë ta shikosht. E hoqë e nëzojnë akupatori, si që kështë dveshën e ma dha. Ti e more në kratë e të vajzën. E pash, e pash. Për herë të parë, bëshe nën me këtë vajzë? Po, për herë të parë. Bëshe për herë të parë. Dhe mi tërgo pak ato momente, që besoj nuk... I ke në memorje për gjithë jetën, që i ke marë në kratë dhe i ke puthur. Ka 24 vjetë. Ashtë e kuptushme. Ka 24 vjetë, ka që vjetë. O, 24! Që ka në mandjën e vetë, idejnë që një vajzë e ka lindur, naturisht që ka qenë shtatanike, po kur ka peshë 1 kg e 800 gram, është shumë herë e mundshme që të përmirsohet, të arrinë në peshën e duhur. Në familjen time kam rast që ka lindur 1.5 dhe sot është 2 metër i gjatë dhe gëzon shëndet të plotë. Do me thënë, pesha nuk të regon asë gjë. 500 gram ishte njëra, 500 gram atë i kash. Nëse nuk ka pasur problemet të tjera foshnja. Si kukull. Tërgon të histori, një histori reale. Më thërë një komëshia jonë, i lindi vajzat 800 gram. Edhe i lajmëron për indrit e vetë, i kishtë në përshkopi, i thotë që ka lindur, thotë, kujtime po është 800 gram vajzat. Edhe i baba i saj, shkon këtë dyqan i mishit dhe thotë lutën, thotë do në përshosh 800 gram mish. I thotë, a i 800, po të pej 1 kile, 2 kile, sa do? Po jo 800 gram. Po mirë, i thotë a i shketë. Edhe pasaj i apeshon dhe ki prasu 800 gram ishte kaq. Dhe me thënë, e shkon ke shpia dhe i thotë mamas kujtimes. Po. E po vajza jonë ka lindur një fëmi kaq. Si ka mundësi? Po. A i fëmi sot, sepse ne i njohim, i kemë patëm shumë. E qartë, e qartë. Është të mamë një 70 e vajza me një shëndet bukur, me një bukuri edhe këshu dhe me thënë fizike, që do thotë një kile 800 gram ka qënë e predispozuar për të jetuar. Aqë më tepër që
nuk ju kanë thënë që kanë ndonjë problem shëndetësor. Tjetër, përveç se ishte ka qenë këtë dësha ta pyesja, është e rëndësishme. Në momentin që sollën jetë vajzën, të thanë mjekët që për shkak të peshës që ka qenë 1800 gram, do ta kalojmë atje thë. Po, padyshim do rritet disa kohë, por ideja të treguan që ka lindur me probleme në organe, diçka tjetër, pra gëzoi një shëndet të mirë. Foshnja, vetëm se kishte lindur nën peshë. Po, dhe ndalim i pikrisht tek ai moment që e more në krah. E more në krah, infermieria ta mundsoi që ta nxirrte fëmijën nga dhoma, ti e more puthe dhe e la. E mora puthe dhe e lash. Ktheve kohën kështu mrapa. Po mori një dokument që për shkak të lindjes së vajzës? Jo, ja, fare. Asnjë lloj dokumenti, domethënë ke dalë nga spitali, nga materniteti i Elbasanit, pas një lloj dokumenti. Domethënë akt lindje, që çfarë do që të ndodhte më mbrapa ti të kishe një provë, një dokument që ka dokument nuk dhan dhe ke veje kështu prapë nuk ipte. Por ja, ndalemi që ta kuptojmë qartë historinë. Nuk ka marrë dokument në vitin 1980. Që në ato kohë flasim për sistemin Po pra. Nuk, por nuk themi që jemi 50-in që s'kishte arshiv spitali, s'kishte dokumentacione. Ja. Për çdo grua që shtrohet në spital dhe do të bëjë një lindje, ka një dosje për katse. Vetë kemi firmos ke linda, me fjalë që vinte merrte atë emrin e prindeve. Kur ke lindur? Po, që i e regjistruar? Ke kam dalur unë në hoqin numërin këtu që pata ke dora. Numri që ke mbajtur që kishte lidhje me bebin. Ja, do ndalemi, por të kuptojmë qartë historinë dhe të trajtojmë të gjitha këto detaje. Në momentin që ti e pe për herë të fundit vajzën, e takove dhe e le tek ajo dhoma, ti u largove nga spitali. U largove nga spitali dhe mjekët çfarë të thanë, që do vish ta marrësh? Do vish nesër, do interesohesh, i kemi nisë për ndurrës apo jo? E qartë. Ti shkove të nesër? Unë vajta tash i niset. Për çfarë pyeske ti? Thonë ato satanik ta i hudhën kosh plerave. Të kujtohet emri atij mjeku, ndoshta ai sot. Po ai nuk mund të jetë në jetë. Jo, nuk është. Është larguar nga kjo jetë. Është qartë. Edhe infermieria dhomës nuk është. Është qartë, për shkak të atë kishte me fjalë. Po në arshivën e së natë. Se çdo fëmijë që lini nuse do vjen në spital edhe interesohesh atij. Dhe pyesi edhe për vajzën tënde. Po ve interesohesh, ajo thoshte vetë se gazetarët i hapin këto, kartelat e fëmijëve thoshte. Ne do mundohemi që kartelën tuaj ta gjejmë dhe ta hapim dhe të mësojmë më shumë. E qushin Xhulja ato. Detaje. Por dua të dëgjoj historinë nga goja juaj. Ju shkua ditën tjetër dhe ju thanë që mjeku t'u përgjigj në formën më të keqe të mundshme dhe nuk të tregoj shkoj në durrës apo jo. U tregon shumë keq mjeku. Ti arritet ta zbulojë që vati foshnja në durrës apo jo? Po s'dan pra përgjigje, nuk dan përgjigje, thoshte i kemi hudhën kosh plerën. Qysh dveja unë s'kisha asnjë lloj dokumenti. Që ti interesohesh dhe jam të kalojë më ne. Dhe si vazhdojmë pas historia? Ti e le me kaq? Jo, vetëm se doja të zgjidhe me fjalë veje sa herë. Që veje në Elbasan. Ti shkoj edhe pyes interesoheshe, çfarë mësove në ditën e vijim më pas? Po çfarë pyet më thati? Një vit rresht kam ashtu. Po nuk të dhan lajmin që fëmia ndroi jetë. Fare, fare. Fëmin e çuam në durrës se kjo më duket mua e pa logjikshme që një mjek e kupton për fëmijën tënd të thojë që për çfarë vjen çfarë po kërkon. Atje është kërkoi një bluzë, po kërkoi gjë më të shtrenjtë. Që kështë silë një fëmijën tënë? A shkruajt abort. Po pse ku e diti që është shkruajtur abort? E keni parë ju? Abort edhe abort që gjë e kam nxjerrë copa copa. Unë linda vetë. Atëherë regjia të na i bën dispozicion këtë dokument, sepse zonja na i ka sjell dhe është shumë i rëndësishëm se çfarë është shënuar në dokumentin që zonja ka siguruar nga Elbasani dhe ka marrë pikërisht në datën 18 shkurt të vitit 2020. Mirë, do ta lexojmë këtë dokument që zonja na ka vënë në dispozicion, një dokument që ka arritur ta marrë pikërisht nga qendra spitalore Xhafer Kongoli në qytetin e Elbasanit dhe ka marrë konkretisht në datën 18 shkurt të vitit 2020 ku shkruhet qartë që zonja Shelqere Ismali Tata, banuese në Gjergjan, është shtruar në qendrën spitalore Xhafer Kongoli, reparti ginekologjik në datën 2/8/1910 me diagnozë shtrimi, abort, rrezik dështimi, diagnozë dalje, abort inkomplet dhe ka qëndruar 5 ditë në spital dhe më pas ka dalë në datën 7/8/1910 në gjendje të shëruar. Mjeku kurues? Po, kemi edhe emrin e mjekut kurus të asaj kohe, e Lanaj. Ndërko, kjo më anë bëri shumë përshtypje si dokument, sepse nuk shumë të abort, për, unë e kuptoj lindje, lindje, për derisa fëmia... Po, jo vetëm aq. Se shënuar kështu. Ne kemi mama në vajzës këtu e cila i tregon historin e saj. Me detaje. Sepse nuk ka pse, do më thonë, në bazë 20 vjetësh të trilloj diçka. Do më thonë, shmëse besushme, qëfar ka treguar diri tani.
por do dim që ka ndodhur dhe raste të tilla në Shqipëri në ato vite të cilat ne mendojmë që gjoja kishte rregull shumë të fort, kishte disiplinë, kishte e të hekur, kështu e kemi konceptuar ne. Qartë. Por faktikisht jo vetëm frthuhet që bësh abort, po një abort ankomplet, domethënë që si thua se jo të dalë komplet, domethënë trupi i një bebe, kurse ju thoni që e keni parë atë në inkubator për 3 ditë rresht, derisa dolet. Fëmia ka marr frym pra. Po, ka marr frym, ka jetuar për 3 ditë gjallë. Dhe ne nuk e dim se çka ka ndodhur më mbrapa. Domethënë gjithë problemi është që kur nuk di se si funksionon nga ana administrative, mund të bie shpreh edhe manipulimeve dhe e shpërdorimeve që ata kanë bërë me këtë rast. Sepse nëse do e kishte ditur, do kishte thënë paktën me jep mua një diagnozë për çfarë. Ku është fëmia, mi jep diçka, që ku është fëmia dhe ku ta kërkoj unë. Ju këto si keni bërë, sepse nuk e keni ditur. Yes. Keni shpresuar thjesht që do shkonte pikërisht në ato qendrën ku mbajshin fëmijët në inkubator, me idenë që do përmirësosh. Po ju s'keni marrë as aktin e lindjes në mënyrë që vini dhe të kërkoni me numrin, domethënë e lindjes si e kishit deklaruar ju me nënën, babain, etj. Pra nuk keni bërë asnjë gjë se s'keni ditë apo nuk. Se keni menduar kështu? Sepse në spital është regjistruar abort. Po pra. Dhe është mbyllur këtu, ndërkohë që juve sot na tregoni një tjetër histori, që e keni sjell në jetë vajzën, 3 ditë keni qëndruar spital me të, keni shkuar, po, e keni parë te dhoma, po, ku ka qenë foshnja, dhe ditën e fundit që e larguar, e ke marrë dhe në krah dhe e ke puthur. Po. Dhe kjo bie ndesh me gjithçka që ju keni treguar, ku këtu shënohet abort. Ndërkohë që kemi të bëjmë me një lindje. Odeta, dhe çfarë është e rëndësishme, që kur kalojnë 40 vjet e tëra, ndoshta nuk i rikthehet dikush për t'i jetuar këto gjëra. Po s'është rast i parë. Kemi parë dhe në studio televizive të tjera ku janë trajtuar raste të tilla. Unë them që ndoshta duhet dhënë të gjitha identitetet e sakta edhe një herë, domethënë emri i nënës, i babait, sepse ato kanë qenë regjistruar atje, edhe kur ka shkuar, qofse është adoptuar nga dikush, birësuar, nga ndonjë familje tjetër, ose qofse ka qenë i strehuar në një shtëpi të fëmijës. Pra, qofse i jepen këto identitete të sakta, ndoshta se njerëzit tani do të jetë rreth moshës 40 e sa vjeç. 44. 44 vjeç, kështu që ta dëgjojnë njerëzit dhe të mund të telefonojnë. Shqere, bashorti juaj quhet? Fadil Tata. Fadil, që ndërkohë ndiqemi në këto momente në transmetim nga njerëz se cilët mund kanë punuar në atë kohë në arshivat e këtij spitali, pra pikërisht në qytetin Elbasanit apo kanë punuar edhe tek bluzat e bardha, mund të na ndihmojnë me informacione pikërisht për historinë që ne po trajtojmë mes ditën e sotme në studion e Emsonit Pajgjurmë, një 66 vjeçare, pikërisht me emrin Shelqeret Tata Dashumish, ka ardhur në studion e Pajgjurmit dhe kërkon të mësoj të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e vajzës së saj që e solli në jetë datën 5 gusht të vitit 1910 në maternitetin e Elbasanit. Ndërkohë që nuk mundi dot t'i vendoste një emër foshnjës, por të dhëna që ne kemi të prindërve, të foshnjës të ardhur në jetë 5 gusht 1910, që nëse sot është gjallë, siç dyshon nëna që ndoshta mund të kaluar në një institucion jetimor, mund të jetë birësuar i bie jetë plot 44 vjeç. 44 vjeç mosh në 5 gusht. Të këtij viti. Nëna e këtij fëmije quhet Shelqere Tata, kështu është regjistruar në spitalin ku erdhi në jetë, ndërsa babai Fadil Tata. Unë ju bëj thirrje qoftë anonim, ju mund të lidheni me studion e Emsonit Pajgjurmë për të na ndihmuar për këtë histori dhe për të zbuluar të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e atij foshnje ku kësaj nëne nuk i treguan asgjë. I thanë, as nuk i thanë që ndroi jetë. Fare, fare. Vetëm thjesht largohu se ne nuk merremi me ata fëmijë që vinë nën pesh, dhe kjo është gjëja më e keqe e mundshme që kam dëgjuar në emisionin Pajgjurm, që një mjek të shprehet kështu për një nën. Edhe njëkohësisht duhet dhënë informacioni që ata kanë pat idenë për të shkuar në shtëpinë e fëmijës në Durrës, be fotografa çfarë ka qenë në Durrës, kështu që ndoshta dhe dosjet që janë atje në arshivon e fotografit të Durrësit, po ndoshta atje mund të gjendet edhe një informacion. Në shpinë e fëmijës në Durrës, sa befotrof, ashtu quheshin atë kohë, po, si befotrof, befotrof për fëmijët zakonisht abandonuar. Por po, ato ishin njëkohësisht edhe në ato qendra bëheshin dhe birësime, sepse si thua kanë qenë qendra si në Shkodër, në Tiranë, në Durrës, në Vlorë dhe në Korçë. Kanë qenë, domethënë, edhe Saranda. Këto janë vende që kanë shtëpitë fëmijëve. Qendra të rëndësishme që kanë patur, domethënë për bebet, zakonisht bebet abandonuara, e juaja nuk ka qenë kështu.
Dhe më thonë, e kalon aty, kush e di si ka qenë ndonjë projekt, ndonjë ide e tyre, sëse gjëra të parregullta dhe gjëra të pista, ndoshta jo me qëllimin e keq, po por dikën për ta favorizuar, për t'i dhënë një bebe të mirë tëra, ka ndodhur që bësh edhe në ato kohë. Megjithëse ka nga ata që se pranojnë se thoshte ka rregull etj, por faktikisht ne kemi zbuluar fëmijë të cilët janë dhuruar dikujt tjetër, janë birësuar pa dijenin e nënës ose të babait dhe janë ribashkuar mbas 35 apo 40 vjetësh. Kështu që uroj që ata që shikojnë sot të emision apo që shikojnë në YouTube të mundet të japin ndonjë informacion pikërisht për një vajzë të lindur në Elbasan. Ju atë në atë kohë banonit në fshatin? Po, Gjergjan. Në Gjergjan të Elbasanit, po njëkohësisht ju lindjen e vajzës së parë, fëmijës së parë, tuaj e keni bërë në maternitetin e Elbasanit. Elbasanit. Dhe shumë e mundshme është që me që ka qenë fëmijë nën peshë, 7 muajsh, të jetë sistemuar në Durrës ose ndoshta edhe në një qendër tjetër. Nuk diet, nuk duhet. Duhet fillojnë kërkime për të mësuar, për siguruar fillimisht dosjen tënde. E dashur Shelqeri, dua të pyes. Në momentin që ti shkove në spital disa herë dhe more përgjigjet nga ky mjek që të sollën këtë lloj forme, pastaj nuk shkove më dhe mendove që unë nuk jam dalur asnjëherë. Asnjëherë. Asnjëherë s'jam dalur. Edhe ke vejen çoja nuset, gocat, gocën dy nuset që më lindu. Unë veje kontrolloj akoma. Por Ilia ti jo flas për periudhën 1980. Kur solli në jetë fëmijën, jo vite më pas, kur vendose që mos shkojeve në spital, pra ti shkove disa herë, po. Në vitin 1980 kur solli në jetë vajzën në 5 gusht, shkove disa herë, more të njëjtën përgjigje po. Dhe një moment edhe nuk, nuk shkove më. Çfarë mendove? Mendove që e kuptove që në atë moment që diçka po fshihet apo mendove që ndoshta ka nduar jetë fëmija? Gjithmonë se e kam gjallë. O do jetë mbirësur ose por mjek të tjerë, nuk mundet do të takoj infermier, ndoshta jo mjekun kryesor, ginekologun që ti përgjigje. Përpara ishte kështu me fjalë që nuk kapje doktor tjerë më përveç doktorin e dhëmës që kishte. Ai ishte interesu për atë. Përgjigjësi që mund të jepte përgjigje. Por kur arritet nga arshiva të zbuloje këtë dokument që na ke sjellë dhe ne, këtë dokument që e ke marrë në vitin 2020, shkurt 2020. Kur arritet ta zbuloje dhe e mori dhe lexove abort, besoj je shokuar se u shokuam ne kur e dëgjuam historinë. Thoja unë ajo, nuk është e vërtet, se unë kam lindur vetë. I thoja atyre ati. Po jo këtu shkruhet abort, thoshte. Ti arritet i hapje regjistrat, po, vite po, më vonë flasim. Po. Arritet i hapje regjistrat dhe çfarë ishte shënuar konkretisht në regjistrat? Abort. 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 Por data e lindjes, se ti pretendon që ke bërë lindje, ka qenë sakt, 5 gusht. Unë jam sakt që e bora lindje, se e linda vetë. Po, nuk pata as infermiera aty. Po, pata dhe atë që ma vore. E mori kishin vënë? Jo, si pata vore në emër. Ndërko ma dërgoni në celular këtë dokument të dytë për ta lexuar, por jo, dua të pyesja, në momentin që ti hape arshiva dhe e pe, data e lindjes ka qenë sakt, përkonte gjithçka, por vetëm se nuk ishte lindje, por ishte abort. Që është abort? Besoj se i ke pyetur mjekët e kohë sot për që... Kjo histori ka qenë doktor tjetër, po dilte jashtë, i thash, doktor, këtu, thash unë, po? Kur e bon lindjen vetë, thash unë normale, thash unë, pse të shkruhet abort? Këtu është bërë një manipulim, thosht ai. Edhe mjeku, prandaj të pyeta, se besoj e ke pyetur mjeku, dhe çfarë të ka thënë mjeku? E kam pyetur. Këtem, dha, këtë përgjigje. Abort, tha, nuk shkruhet kur, tha, vetë bon një manipulim, tha, dhe shkruhet abort. Pra, edhe mjeku që pyetje në vitin 2020 kur hape arshiva, tha që mund të jetë bërë një manipulim. Po. Por ne do ndalim tek një moment që është shumë i rëndësishëm, që ti ke një vajzë po. Që dyshohet që mund të jetë pikërisht foshja që ti sot e mjek në vitin 2020. Po, ishte një kushuri i burrit. Po. Shiste kështu në pazar. Në vetë kjo për të bërë, mi po i thot njëri. Por filan thoshte. Çfarë ke mbi emrin ti? Tat. Unë sa babi im sa mbi emrin tata ka tha. Sa ta qyën Fadil tata. Thot kjo goca, vetë kjo. Kjo goca, po kjo goca ku ishte rritur? Kjo ishte mbirësuar në Tiranë. Ishte mbirësuar në Tiranë. Mbirësuar në Tiranë. Dhe çfarë ka treguar, domethënë që e takon këtë aty shef duke biseduar me i tjetër ai. E qartë. I thret kjo oferi tata i thot atij. Po. Personit që shiste. Dhe kjo dëgjon mbi emrin tata. Kjo dëgjon mbi emrin e vet aty afër, thë. Sa të quajnë ty kështë e thonë? Feri tata, na jeti na gjegjani, po dhe babi im na gjegjani është, e quajnë Fadil tata, thë. Ka thëmë vajza në fjalë? Po. Mi po duke shqetur e këshu ajo kishe kalur, kishe ikur. Sepse nga... Kjo e shefani për ta shikur këshu që të vetë të thotë, më i kujtë e jeti.
Por ta pyetur më shumë, për ta pyetur më shumë, nga ky episod, çfarë dyshoi unë nga eksperjenca ime që merrem me këto punë? Që do thotë, vajza jote, që solli në jetë në 5 gusht të 1980-s, ka kaluar në Befotrof, Durrës, Shërncika qyteti, por të dhënat i ka pasur me vete, prindrit biologjik. Që do të thotë, momentin që është bërë birësimi, në atë familje, ajo ka patur një dokument. Pra prindi që kanë birësuar, ka patur një dokument se kush janë rrënjët biologjike. Dhe ata prindër mund t'i kenë treguar të vërtetën që vetlindja jote është Elbasani, je nga Gjirgjani, prindi biologjik e tu quhen me këto emra. Përderisa ajo ka arritur t'i thojë emrin e babait biologjik. Vetëm kjo mund t'jetë mundësia, sepse është ndryshe kur me vendim gjyqi shpallet një fëmijë që është i abandonuar. Ose kur organet e ndryshme... Jo, flasë për birësimin, kur ata prindër mund t'a kenë birësuar. Një minut. Ose për shumën një fëmijë që gjenë diku e dorëzojnë e tjerë dhe naturisht ai nuk ka identitet. Kurse çdo fëmijë që është lindur diku, ka një dosje përkatëse. Patjetër. Që ka, e ka deklaron vetë, për shumën nëna është aty, deklaron që kush është baba i fëmijës, dhe kjo dosje është aty. Naturisht, kur shkohet në qendrat, si që thuesh atëre Befotrof, ose në shtëpitë e fëmijës, kjo dosje e shoqëron, dhe ajo i ka identitetin e babaj dhe të nënës. Dhe kur bëhet birësimi, naturisht, qofse këta do ta kishin lënë me një afat me vullnetin e tyre. Do të kishin firmosur që ne po e dorëzojmë sepse për shembull nuk kemi mundësi ta mbajmë ose arsye të ndryshme tjera, atëherë normalisht mendohet që ju kur bëhet birësimi dhe ju merrni miratimin. Siç mund të ndodhi në rastet e tjera. Por aty ndoshta në dosje është luar që është lindur dhe është abandonuar ai fëmijë. Si fëmijë. Si fëmijë, domethënë ju sikur ju e keni abandonuar. Kështu që prandaj dhe vet personi, ajo vajza që ka thënë që janë vajza e Fadil Tatës, ndoshta ajo ka qenë me drejtën e Zotit, ka parë një dosje dhe ka thënë që e babain, po ndoshta, domethënë tek ajo është thrilluar një histori tjetër. Në studin e mësimit pa gjurmë, vjen plot fëmijë që kërkojnë prindi biologjik që i kanë të dhënat. Që i ka shoqëruar gjatë gjithë jetës dosja që nëna biologjike ju quhet me emrin që kanë edhe babai biologjik. Pra fëmijët që arritun jetimore kanë një dosje dhe i kanë emrat rrënjët biologjikve. Dhe nëse foshnja juaj që sot një jetë në 1910-ën, ka kaluar një jetimore, ka patur një dosje, është birësuar, ju na that Tirana, ndiqemi fatmirësisht në kryeqytet në Tiranë, unë po e prezantojmë për herë të parë historinë tuaj e dashur, ne do të fillojmë në ditën e vijim të nisim kërkimet me shpresën që ta zbulojmë të vërtetë, por nëse informacioni fundi që ti më dhe është i vërtetë, që vajza juaj jeton në Tiranë, mund të jetë birësuar në Tiranë dhe sot i bie 44 vjeç, por ajo nuk e di historinë dhe ti e tregove nga kjo studio se çfarë ka ndodhur e vërteta, unë dua t'i japësh një mesazh. Unë i them qofse bëhet e gjatë, të dali, të kërkoj me i fjalë, rënjët e vetë. Jo, rënjët ju ja spjeguat sot, po doni që të vi të takoj. Në takoj, kysh pra. Po si, ju e doni. Në takoj, është emocionuar, është emocionuar. Dhe ka të plësoja, pra ne dhe ndërryra. Dhe ka të vështirë, imagino pas 24 viteve, ti japësh një mesazh për një fëmijë që ti kur nuk mësove të vërtetën çfarë i ndodhi. Ta uroj me zemër, ta uroj me zemër që të zbulohet kjo e vërtetë. Ne do mbetemi bashkë në kontakt për gjithçka. Faleminderit. Xhanexhi, falenderoj që të pata sot në studio. Faleminderit dhe juve për histori kaq interesante. Mirë, ne kaq njerëzore që kërkojnë ndoshta të vëmendje më shumë nga kurzo. E vërtet, histori reale që vinë dhe denoncohen në ambient e report të vënë nga të gjitha trevat e Shqipërisë. Ne kemi ardhur në fund, dashur miqë, edhe për mesditën e sotme, për të ritakuar sërish bashkë, mos harroni, pa gjurmë vjen çdo ditë. Nga Hana në të premte, live, ora 16, ndërsa të shtunën, jemi ritransmetim ora 13. Bashkë miru pafshim!